Cila është dhurata me vlerë më të madhe që ke marrë, jo detyrimisht financiare, por me vlerë shumë shpirtërore për ty? Është dhurata që më ka bërë baba im ditën që jam diplomuar. Më ka varur në qafë një kryq në momentin që kam marrë diplomën, dhe është shumë e shtrenjtë për mua, sidomos e vendosur nga dora e tij që sot nuk jeton.